problemi i raporteve me publikun, nevoja për të sqaruar publikun, nevoja për ta bërë të ndërgjegjshëm publikun e vendeve të aleancës lidhur me planet e aleancës, lidhur me shpenzimet e aleancës që në fakt janë paraqen mbithen nga taksa paguesit e këtyre vendeve, lidhur me eficiencën në mënyrën e përdorimit këtyre parave, lidhur me ndërgjegjësimin për rreziqet që bota po ballafaqon në këtë shekull të ri, janë shumë të rëndësishme dhe Këshilli i Atlantikut mund të lozi një rol shumë të mirë këtu në Shqipëri, çfarë edhe e bën në ato sfera të shoqërisë sonë, të cilat nuk janë të lidhura në mënyrë drejt për drejt me çështjet e ushtrisë, të mbrojtjes apo të sigurisë. Aq më tepër, falenderoj që kjo konferencë bëhet mbas një konference shumë të rëndësishme që u organizua nga kryetaria e kuvendit, për çka duhet ta falenderojmë, edhe që sigurisht është gjithashtu një nga elementët që çon drejt kësaj mbrojtje inteligjente, sepse bashkëpunimi rajonal në fakt mbetet një nga akset themelore për të shkuar drejt këtij qëllimi. Ne të gjithë jemi në një proces reformash në dhënë fushën e mbrojtjes, si vendet aleate individualisht, por edhe struktura e aleancës si e tërë, çka pritet që formalisht të marri miratimin e krerëve të shteteve dhe të qeverive në samitin e Chicagos në muajin maj. Smart Defense në thelbin e vet është përshtatje e forcave të armatosura dhe të aleancës me një realitet të ri ndërkombëtar, me një kontekst të ri sigurie e padyshim me një realitet të ri ekonomik dhe financiar, ku resurset janë të limituara, ndërsa gama e rreziqeve është e shtrirë dhe e diversifikuar, dhe aktor të rinj shtetëror dhe jo shtetëror por rrisin nivelin e ambicieve të tyre. Ajo që duhet sqaruar se Smart Defense nuk lidhet me shkurtimet buxhetit, nuk lidhet me uljet buxhetit për mbrojtjen në vendet aleancës, përkundrazi. Ajo lidhet me nevojën për shpenzuar më mirë dhe më me eficiencë ato para të cilët janë në dispozicion të vendeve antare. Por, do të duhet të them që dy arsyet themelore të kësaj qasje janë për shkak se lufta ftohtë i la palët me kapacitete redundante, me kapacitete të panevojshme. Mjaft kujtojmë vendin tonë që doli nga vitin 90 me një ushtrim me mbi 120.000 njerëz, me mira prona, me mira sisteme të panevojshme të vjetruara, me më falni që përmenda pronat. Me shpenzime krejtësisht të panevojshme këtë fushë, por në 20 vjet në mënyrë të vijueshme bërë reforma në këtë drejtim, por sot ka ardhur momenti që të bëhen reformat në mënyrë përfundimtare dhe të udhëgjura vetëm nga konceptet të tilla për cilët kemi rënë parimisht të gjitha aleatët së bashku. Mundje sa më u kthye nga Bukseli, ku mora pjesë takimin e Komitetit Kushtarak të NATO-s, takimi i cili pati si një nga çështjet kryesore pikërisht diskutimin e rrugëve të implementimit të kësaj iniciative. Dhe të dhemi të brenda një kohë shumë shkurtër të dhe në cilësine shefit Shtabit Përgjithshëm, ka marrë pjesë dhe kontribuar në tre vendari të për të rëndësishme që lidhen në mënyrë të tretë për tretë me nismën e mbrojtjes inteligjente. Mjafton ky fakt i thjesht në dukje por shumë i rëndësishëm nga pikpamja e përmbajtjes për të kuptuar rëndësinë që ka për aleancën dhe gjithmonësisht për Shqipërinë, fillimisht perceptimi dhe më tej implementimi i kësaj iniciative.